Jemi kthyer në program, jemi në këtë pjesë ku gjithmonë kemi biseda me të ftuarit tanë dhe sot në ditën botërore të paqes kemi në studio drejtorin e zyrës së katekizmit pranë kishës ortodokse Miron Çako. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Kënaqësi të kemi në studio. Sot është një ditë simbolike, po aq sa edhe një ditë në të cilën ne her pas here themi se duhet të ketë rëndësi në duhur në jetët tona gjatë gjithkohës dhe jo vetëm të na kujtojë një ditë apo jo. Po siç e thatë edhe juve, sot është dita e paqes, dita ndërkombëtare e paqes. Njerëzit kanë menduar që të gjejnë edhe një ditë ta kujtojnë paqen. Pavarësisht se paqen ne e duam për çdo ditë. Dhe paqja është edhe qëllimi i jetës njerëzore, sepse paqja nuk është thjesht një relax. Paqja është një gjendje e brendshme, një përmbushje e qenies njerëzore ku është në harmoni ne besimtarët e shikojmë atë në marrëdhënie me Zotin, me njëri tjetrin dhe me natyrën. Kur një njeri është në këtë harmoni, atëherë ai gjendet në një gjendje paqe, ku nuk ka konflikt as me veten e vet, as me krijuesin, as me tjerët. Dhe patjetër që kjo paqe që pothuajse të gjithë e dëshirojnë nuk është e lehtë që të fitohet. Kështu që njerëzit gjithmonë aspirojnë për paqen, por fatkesisht paqja në shumicën e rasteve mungon. Si nga brendësia jonë dhe në marrëdhënie me tjerët, madje edhe me krijimin, me natyrën. Sepse njerëzit kanë prishur një marrëdhënie që ne i themi marrëdhënie me krijuesin. Dhe kjo ka sjell probleme që edhe sot fatkesisht bota flet për paqen, ka dhe ditën e paqes, por shikojmë një botë shumë konfliktuale, njerëz shumë të agjetuar, me shumë probleme dhe një aspiratë të madhe për paqen. Por rëndësishme është që neve ta dëshirojmë atë që dëshirojmë dhe mund ta arrijmë pavarësisht se është e vështirë. A duhet filloj gjithmonë paqja tek vetja, sepse ne gjithmonë kërkojmë gjejmë paqe tek ambienti ku jemi, tek njerëzit që kemi përreth, por a duhet nisim tek vetja jonë në fillim edhe për të qenë paqe edhe me komunitetin, le të themi. Patjetër, njeriu nga individ kthehet person kur ai e para merret me vetveten, vlerëson vetveten, është një porosi që ne kemi si besimtar, duhet tjetrin si veten. Nëse ti, unë, nuk duam vete, ne nuk duam as tjerët. Pra, e para njeriu kuron veten e vet, fiton paqen e vet. Dhe pastaj, thuaj edhe një shprehje, ki paqe brenda teje dhe mira njerëz do të vinë rreth teje. Do me thënë, nëse ne nuk kemi paqe me veten, kjo do të krijoj konflikte dhe me çdo gjë që është rreth nesh, dhe më e keqja është se pastaj ne do ta shikojmë se paqja nuk na mungon, po mungon të tjerëve. Dhe do të bëjmë duke bërë fajtor të tjerët, atëherë konflikti do të rritet gjithnjë më shumë. Kështu që shumë e rëndësishme ajo që thatë ju, që paqja do të fillojë nga vetvetja, pastaj ajo reflektohet edhe tek të tjerët. Ne e shikojmë botën me sy tan, jo me sy të tjerëve. Dhe nëse ne jemi paqësor, atëherë dhe çdo gjë rreth nesh do duket paqësor. E kundërta do jetë që ose jemi konfliktuar. Po, themi gjithmonë paqja e paqja. Ndoshta do bëj një pyetje shumë të thjeshtë, po, si mund gjej njëri paqen në vetvete? Sa e vështirë është? Problemi është se paqja nuk është një atribut njerëzor. Njeriu brenda vetes nuk ka energji. Njeriu mbar të energji. Tu është problemi dhe ndryshimi që ke, që ka për shembull krishterimi, që unë e përfaqësoj këtu, me fe të tjera ose me tentativa që kanë njerëzit për të gjetur mënyra që ta fitojnë paqen në mënyrë artificiale, provokuese, sforcuare etj. Paqja është një atribut i Zotit. Dhe paqja vjen nga Zoti. Dhe nëse ne hapemi Zotit, atëherë kjo paqe do të zbresi brenda nesh. Dhe nëse ne nuk e shikojmë këtë paqe si dhurat nga Zoti, atëherë ne mund të ulemi, të shkruajmë traktate për paqen dhe mund të jemi shumë paqësor tani. Por mbasi mbarojmë këto traktate, mbasi firmosim, konflikti do të jetë shumë evident, madje do të jetë aq si them i vështirë sa mund krijojë dhe luftra dhe viktima. Kjo ndodh rëndom. Shkruajmë traktate, hidhen firma dhe lufta vazhdon. Konflikt sepse njerëzit kanë prishur një marrëdhënie me Zotin ose Krijuesin. Ai e paqen, ai e dhuron paqen.
Prandaj, besimi në Zotin nuk është thjesht diçka filozofike që një aksesor që e kanë disa njerëz që besojnë ose janë fanatikë. Besimi në Zotin është një domosdoshmëri, sepse Zoti është energjia dhe burimi të mirës, edhe i paqes. Prandaj, po të shikoni fetarët, ata fetarë që janë të vërtet, janë më paqësorë se të tjerët, sepse marrin këtë energji të paqes brenda vetes tyre dhe e rrezatojnë. Madje Jesu Krishti që ne besojmë si Zot, quhet princi i paqes. Por do t'ju them një gjë të veçantë. Sot për shembull paqja ka një emblem. Po të shikoni është një rreth me një vizë në mes të dy vizave të tjera. Ka një konflikt. Sepse dini çfarë është ky shenjë? Që shumë njerëz nuk e dinë. Pacifistët e morën si një shenjë të paqes, por është një shenjë e huazuar nga lashësia, nga shekujt e parë, ishte një shenjë antikrishte. Pra që përdorej për ata që mohonin Krishtin. Është një kryq me kokë poshtë dhe me krah të thyer, quhej kryqi i Neronit. Dhe tani ka një konflikt. Ti përjashton princin e paqes, që është Krishti, për neve dhe vendos një emblem që është kundra paqes ose kundër Krishtit, më mirë themi. Pra, shiko, ne duam ta gjejmë paqen në forma të gabuara, është ajo që thash më përpara, duam ta gjejmë paqen në vetveten tonë, në marrëdhënien tonë, nuk mund do të arrim dot. Historia ka vërtetuar se njerëzit vetëm nuk mund ta gjejnë dot paqen, sado që ata të përpiqen. Çfarë i ndodh njeriu në moment? Pse kemi kaq të vështirë ta gjejmë paqen, jo vetëm brenda vetes tonë, por edhe kur vjen fjala në raport me të tjerët? Ndonjëherë edhe ne si popull, po ndoshta edhe individualisht, kemi një lloj gjak nxehtësie në reagim, në raport me të tjerët, në mënyrën se si ndërtojmë marrëdhëniet, situatat, ngjarjet. Ka dhe jo vetëm në raporte individuale ose në zënka të cilat mund të jenë sporadike, po duke parë edhe kronikën e zezë, edhe krimin në familje dhe shumë çka të ngjashme. A mos jemi një lloj fasade se gjatë gjithë kohës vetëm flasim për paqe, për paqe, për gjërat ngjashme dhe në fakt s'bëjmë asgjë? Po. Çështja e karakterit është diçka që karakterit janë ndryshme. Prandaj një pyll është i bukur se ka pemë të ndryshme. Edhe shoqëria njerëzore, edhe ajo globale, është e bukur sepse ka karaktere ndryshme. Edhe ne jemi popull mesdhetar, pak i nxehtë, po kjo nuk do thotë se nuk do të jemi paqësor. Çështja është që si individ dhe si popull, sepse ne bëjmë individin, familjen dhe popullin, neve shqiptarve me që cilësuam tashi, na mungon paqja, sepse kemi një konflikt të kahershëm e para me Zotin. I kemi qenë unë aty si them, i mshoj, sepse kjo është, pavarësisht se njerëzit e shikojnë pak të si specifike këtë, po çështja është se jemi populli vetëm në historinë e njerëzimit, që kemi thënë, kohë në kaluar, kohë në ateizmit, komunizmit, nuk ka Zot. Dhe u krijuam një popull shumë konfliktual, që ne menduam se gjithë bota ishte armik me ne. Ju jeni të ri në mosh dhe nuk e keni jetuar atë kohë, se si ne jetonim gjithmonë me një mendje të ngritur, me armët në kuriz, me syrin pa fjetur, sepse një armik do na vinte rreth e qartë. Dhe kjo na krijoi që të humbisnim paqen e para me veten, se ishim gjithmonë në luftë, që s'ishte luftë, dhe në konflikt me të tjerët. Kjo ka lënë gjurmë në subkonsciencën tonë si popull, dhe sot shikojmë një popull që është pak agresiv, i agjetuar, domethënë, sepse i mungon ajo marrëdhënia me Krijuesin, me paqësorin. Popujt e tjerë, jo se nuk janë të shenjtë edhe ne jemi mëkatarë, por nuk e kanë prishur në mënyrë zyrtare kaq vulgare këtë marrëdhënie me Zotin që është paqja. Prandaj kemi këtë disnivel. Pra ju thoni që një ekuilibër në besim, po, pa tjetër, në mënyrë se si ndihesh. Po, e drejtë. Dhe kemi ndryshuar, nuk kemi ata që kemi qenë. Kemi qenë shumë agresiv. Mbani mend vitet 90, se sa agresiv ishim, se si çdo gjë përvetsonim, donim ta merrnim, t'ia merrnim tjetrit, ishim tepër të humbur nga paqja. Jemi më paqësor, po prapë kemi shumë punë për të bërë, sidomos brezi i ri. Por fatkeqësisht sot është ajo tjetër që paqja mungon në shoqërinë e sotme, që është një shoqëri globaliste, por një shoqëri egoiste, e cila tani e shikon marrëdhënien e vetes me Krijuesin dhe me tjerët në mënyrë ego.
Pra njeriu kërkon të bëhet tani perëndi thjesht duke pasur të mira materiale, duke pasur fuqi, duke pasur ekonomi, thot un mund t'i bëj gjitha. Dhe kështu ai humbet paqen sepse kërkon të përfitojë nga tjerët, nuk i shikoi njerëz të tjerë si një marrëdhënie shoqërore për të ndihmuar, por të përfituar. Mos ndoshta po thoni që mungesa e altruizmit mes nesh edhe e karakteristikave të ngjashme na ka bër të sillemi kështu dhe veprojmë kështu. Patjetër, dhe kjo na ka bër sot të humbasim paqen. E kemi atë sot të kamufluar, do me thënë agresivitetin, jemi pak më edukate me gjitha, por nuk jemi paqësor brenda vetë, sepse kemi egocentrizëm. Dhe këtu pra përsërit së në marrëdhënia me Krijuesin, me Zotin, sepse njeriu është një qenie shoqërore. Njeriu nuk mund të jetojë i vetmuar. Në qofë se jeton i vetmuar, a i bëhet agresiv, sepse i shikon gjithë armiq dhe kërkon të përfitojë nga gjithë. Prandaj, shoqëria sot, e cila karakterizohet nga një apostazi, mohim i Zotit, po i humbet paqen në formë globale. Dhe shikojmë që dhe vendet të qytetëruara, sot janë shumë agresiv dhe bota është një tenxhere me presion, unë e kështu e parafiguroj, që është një rrezik i madh, që në qofse nuk hapen disa valvula shkarkimi, ai mund të bëjë një bombë shumë e madhe. Perspektiva, në qofse ecim me këtë trend, do të shkojmë drejt një konflikti botëror. Pavarësisht se ky duket një lajm i keq, por vizionarë dhe ata që shikojnë që bota në qofse vazhdon me këtë egocentrizëm, me këtë përjashtim të tjetrit, me këtë konflikt të brendshëm që përkthehet dhe jashtë, atëherë ne nuk do ta humbim paqen. Edhe këtë paqe që kemi nëpër letra, nëpër deklarata e gjitha. Mos ndoshta njeriu ndonjëherë ka nevojë për besimin që ta gjejë diku, ose nëse nuk do të ekzistonte besimi ose një vend për të besuar, kudo qoftë, njerëzimi do ta shpikte vetëm për të krijuar këtë ekuilibrin që ju po thoni, kaq ndoshta e kemi të vështirë të krijojmë veti ju ekuilibrat dhe na duhet një vend shpëtimi. Thuhet që nëse Zoti nuk do ekzistonte, njerëzit do ta krijonin. Pra, na duhet patjetër dikush që të jetë një arbitër përmbi ne, që ai të na kontrollojë. Ky është Zoti, i cili është përmbi njerëzit, është përmbi palët, është pa pasione, nuk mban aleanca si të deformuara, i do të gjithë njësoj, dhe ai jep ligje. Siç i ka dhënë ligje natyrës, dhe kur natyra është në ligje, është paqësore, kur prishen ligjet e natyrës, ajo bëhet konfliktuale, kështu edhe me shoqërinë njerëzore. Dhe këto parime, për shembull, që ka shoqëria njerëzore, sidomos Evropa, janë ligje të krishterimit që u vendosën, dhe me përhapjen e krishterimit u vendos paqja në Perandorinë Romake. Dhe u pushuan luftrat sepse feja i bashkoi njerëzit. Sot shikojmë krejt ndryshe. Duke i prishur këto ligje, duke larguar princin e paqes që është Krishti, shohim një shoqëri që po kthehet në një konflikt dhe jo rajonal, por botëror. Problemi është se fatkeqësisht sot njerëzit po gjenden forma të tjera të paqes, domethënë në mënyrë të vetvetme, ta gjejnë atë vet, duke menduar se ata mund të posedojnë energji që janë abstrakte në qiell dhe bëjnë forma të ndryshme për ta thithur këtë paqe. Ky është një mashtrim tjetër, sepse përse njeriu bëhet egoist, ai thot un jam Zoti. Dhe duke thënë un jam Zoti, atëherë më tjerët i shikon si më poshtë se vetën. Kështu që duhet të gjetur kjo balans. Krishti i shfaq apostullit dhe tha, unë po jap paqen, po jo paqen që e bota. Bota shpeshherë ka një paqe të rreme, paqe hipokrite, paqe thjeshte në fasadë. Krishti jep një paqe të brendshme. Ne kemi konflikt të brendshëm sepse kemi mëkat. Çfarë është mëkati që shumë njerëz nuk e dinë? Mëkati është të prishësh ligjet që ka vendosur Krijuesi me njerëzit, me shoqërinë, me veten tënde. Dhe ky mëkat gjithmonë na bën e brenda vetes tepër konfliktual dhe pastaj neve s'kemi paqe. Në qoftë se njerëzit do të çlirohen nga barra e mëkatit, do kenë paqe. Prandaj sot njerëzit bëjnë dhe këtë autosugestionin, shkojnë edhe te psikologu ose diku tjetër që të çlirohen nga barra e mëkatit, nxjerrin ato që ka bërë, por kjo nuk është rrugë e sigurt. Sepse të drejtën për të falur mëkatet ka vetëm Zoti. Prandaj Krishti quhet princi i paqes se ai fali mëkatet e njerëzve dhe dha paqen njerëzve. Dhe një njeri që i falur mëkatet është në paqe. Unë jam në paqe. Pse? Sepse Zoti më ka falur mëkatet dhe çdo ditë që unë mëkatoj, i them Zotit më fal dhe ai më fal dhe kjo më sjell paqe. Dhe atëherë kjo paqe reflektohet edhe në marrëdhënie me të tjerët. Prandaj kjo është rruga më e sigurt për të fituar paqen.
pa ka njerëz që ndoshta përpiqen gjatë gjithë kohës, edhe më katojnë dhe mendojnë që janë në paqe dhe nuk prishin ekuilibrin e tyre. Shumë e drejtë. Kjo është një paqe e rreme e cila vendoset nga standardet njerëzore, të cilat shpesh janë personale, por nuk është paqe e vërtet. Sepse një njeri mund bëj krimet më të mëdha dhe thotë unë jam në paqe sepse justifikon mëkatin e vet, ai thotë unë e bëra këtë sepse kështu ishte e drejtë, kjo madje njerëzit krijojnë dhe zota që justifikon pasionet e tyre dhe arrogancën e tyre dhe konfliktet e tyre dhe janë paqësor. Prandaj duhet kemi disa ligje që të vërtet janë ligje hyjnore dhe paqësore. Prandaj zoti ka pajisur njeriu me logjik, me arsye dhe ai duhet ta vendosë këtë në punë që të gjejë vendin ku është paqja e vërtet dhe personi që e paqen e vërtet. Në fakt unë kam një pyetje se folëm edhe për egoizmin, folëm edhe për faktin e unit. Po. Si do ishte bota nëse gjithë do ishin paqe, sepse folëm për anën negative të egoizmit, po. Por ka dhe një egoizm që është i shëndetshëm që mund të jetë ai personal me veten tënde, me punën tënde dhe jo kundrejt një personi që ti ke përballë. Si do ishte bota e tëra në paqe? A i duhet njeriu dhe kjo grimca e egoizmit, kjo grimca e të menduarit për veten e vet para tjetrit? Egoizmi ose uni është si them personaliteti jon. Por problemi është që duhet ta duash ti si veten thash. Pra, në fillim ti duhet duash veten, të dëshirosh paqen ose të mirën tënde me veten që ta dëshirosh edhe me të tjerët. Në qoftë se ti nuk e fiton këtë, pra ti nuk mendon për veten, nuk e aspirata për veten tënde, patjetër ti do jesh neglizhent me të tjerët dhe ti nuk do kesh një marrëdhënie shoqërore të përmbushur. Prandaj, patjetër që uni në sensin pozitiv është shumë i mirë. Dhe ne nuk jemi kundër asaj, si them, rivalitetit për të mirë, pra, po jemi kundër rivalitetit për të keq, për të shfrytzuar tjetrin. Dhe çështja është se neve si qenie njerëzore jemi individ kur jemi të vetmuar. Bëhemi persona kur shoqërohemi me tjerët. Dhe Zoti është një person që kërkon shoqëri me njeriu. Kështu që neve duhet ta gjejmë këtë, si them, marrëdhënie duke filluar nga lart poshtë. Pra gjërat vijnë nga lart, siç ai diellit është lart që ndriçon dhe e transformon të gjithë natën, errësirën, ftohtësinë dhe jep jetë dhe gjallëri natyrës dhe njerëzve, kështu edhe Zoti është lart që buron këto energji, këto hire, që është edhe paqja, dhe njerëzit duhet ta marrin atë, ta mbajnë për vete, ta shijojnë vetë dhe ta reflektojnë të tjerët. Dhe ne jemi qenie të papërsëritshme. Jemi une të papërsëritshme, të cilët kanë një marrëdhënie të veçantë me Zotin dhe me njëri tjetrin, dhe asnjëherë nuk duhet kemi uniformitet, duhet kemi unitet, jo uniformitet, dhe kjo unitet me karaktere të ndryshme dhe me marrëdhënie të ndryshme si me Zotin me njëri tjetrin e bën të bukur shoqërinë njerëzore, por ama duhet kemi ligje, parime, bazat që është dhe një ndërto paqja. A ka raste kur njeriu përtej përpjekjeve, e cilat do të ishin rastet nëse ka, përtej përpjekjeve që bën gjatë jetës për të ndjerë në paqe, për të vënë paqe me të tjerët, me raportet, nuk e mbërrin kur? Vetëm jo, do të dështoj. Ose do krijojë një paqe të rreme, pra si e ka ai këndvështrimin, pra ai do bëhet mik me një palë, po do bëhet armik me tjerë, kur nuk do të jetë në paqe me të gjithë? Dhe çështja është paqja do thotë jetë paqe me të gjithë, edhe me armiqt. Madje paqësori shikon armiq si miq të ashpër. Dhe ndonjëherë miq të ashpër. Ata armiqt bëjnë ndonjëherë punë më të mirë se miqt. Ndonjëherë miqt të lajkatojnë me hipokrizinë e tyre, me interesat e tyre ose nuk duan të tregun kurse armiku të thotë atë që është e vërtet, që s'ta thon të tjerët, nëse ti e shikon me këtë këndvështrim, ai është një mik i ashpër. Pra varet se si e shikon. Por këtë nuk ta jep vetvetja. Këtë horizontin për të parë gjërat në mënyrë paqësore, ta jep ai që është lart, Zoti, që është Zoti i dashurisë. Dhe fatmirësisht kemi një Zot dashurie. Ne besojmë se Zoti është dashuri. Dhe mendo të ishte një Zot akmarës, çfarë do bësh? Dhe atje ku ka mungesë paqe dhe ka dhun, atje nuk ka Zot. A mendon se do arrim ndonjëherë të kemi këtë koncept? Them në përgjithësi, gjithë shoqëria e tëra, a mendojmë që do arrim ndonjëherë të kemi paqe si njerëz, si individ? Historia e njerëzimit ka vërtetuar se njerëzit kanë pasur një paqe me një kohë të shkurtër. Gjithmonë bota ka pasur luftra.
dhe vazhdon të ketë luftra edhe në këtë shoqëri kaq të civilizuar sa pretendojmë se jemi ne. Por fatkesish ne kemi ndryshu kostumet, kemi ndryshu si them pamjen e jashtme, brenda jemi porta. Do njerëz si ata njerëz të shpellave. Sepse shoqëria njerëzore po ajo është dhe kalon ato kurbat e veta. Në mënyrë eskatologjike neve presim paqen. Kur? Në ardhin e dytë të Krishtit. Ne presim se Krishti do të vi përsëri për të vendosur paqen. Por do jetë një qiell i ri, një tokë e re dhe të tjerë njerëz që do jetojnë, ata njerëz që luftuan dhe aspiruan për paqen, do jetojnë në atë botë të re. Prandaj ne kemi dhe një nga lumërimet që thot Krishti, lumt paqbërësit, se do quhen bi perëndie. Paqbërësit janë ata që përpiqen të bëjnë paqe me tjerët, e para bëjnë paqe me veten, e pastaj me tjerët, dhe kjo paqe nuk vjen pa konflikte. Nuk duhet kuptojnë se paqbërësi është njëri i cili çdo gjë e pranon, është në kompromis. Jo, paqbërësi shpeshherë është konfliktual me të keqen. Pra paqja fitohet dhe me luftë. Fitohet me një luftë shpirtërore, që njeriu lufton me të keqen brenda vetes, me luftë brenda shoqërisë, ndonjëherë bëhet dhe me mjete radikale, të cilat është një keqje e vogël për të shpëtuar një keqje më të madhe. Po mos ndoshta bota gjatë të gjithë ekzistencës ka luftuar, jo atë që thoni ju, po ka luftuar më të kundërtën, për shkak edhe të asaj që folëm në fillim për egoizmin njerëzor, që nuk na lë të ngrem kryen ndaj disa gjërave që mund të ishin pozitive për njerëzimin, se nuk po flasim vetëm për paqen në koncept individual, emocional, shpirtëror në raport me tjetrin, por nëse e zgjerojmë pak, kemi atë që ju përmendët në fillim, konfliktet, luftrat edhe gjithçka të ngjashme, pushteti që hyn në lojë për shumë çka dhe na pengon që ndonjëherë të kemi atë paqen e dëshirueshme. A mos është utopike paqja dhe nuk do vi kurrë siç e duam ose siç e dëshirojmë e ndërrojmë. E para, duke filluar nga fjala e fundit, utopike nuk është, sepse ka njerëz paqësor. Derisa ekziston njerëz paqësor dhe bëjnë paqe me tjerët, atëherë tregojnë se paqja ekziston. Ajo do të themi ekziston në një sasi të vogël ose si mund ta shprehim kështu. Çështja është se problemi është me lirinë. Ne jemi qenie të lira. Dhe kjo na bën njerëzve. Ne jemi njerëz jemi të lirë për të zgjedhur. Dhe në qofë se dikush na imponon në çfarë do lloj forme, atëre ne pushojmë se qeni qenje të lira dhe pushojmë se qeni njerëz. Por liria është një privilegj sa i madh që e çon njeriu në dinjitet të ngjashëm me Perëndin, sepse Perëndia është i lirë dhe krijon njeriu të lirë, por dhe privilegj i rrezikshëm se varet si e përdor ti lirin. Prandaj, paqja shpeshherë ka munguar se njerëzit ka keq përdorur lirin. Dhe Zoti i lë të lirë njerëzit të zgjidhin format të tyre, por çdo formë ka dhe kosto. Faleminderit, nuk ka frazë më të bukur se sa ta mbyllim me këtë që ne duhet të dim se si ta përdorim lirin ton mbi të gjitha, edhe në shërbim të paqes, edhe në shërbim të marrëdhënieve më të mira edhe më dinjitoze mes nesh mbi të gjitha. Ne shkëputemi për pak edhe kthehemi më njëherë.